Imagjinoni një person që i thot dikuj që e don, maron, që qa s'ban për te, më difto sheja, për, ma vërteto dashnin që ke për mu. Imagjinoni një fëmijë të i thonë prindit, ma vërteto që ti kujdesesh për mu, kur prindi kujdeset për te, ban çdo gjë për te. Na kërkojmë sheja, sepse jena të pangishëm, jena të pabindshëm, jena njerëz të cilët kërkojmë, kërkojmë e lypim, lypim, nuk njihna kurrë. Ku qëndron problemi? Se nuk jena sy me pa. Do të me pa ma qartë. Zoti nuk përgjigjet me fatkeqësina, me drama, me problematika të mëdha. Zoti është përgjigj përmes Krishtit, birit vetë të dashtun. Ne tena i ka dhënë tana përgjigjet, përmes tina i ka kthy tana përgjigjet. Prandaj në kjo se do me shku me gjetë përgjigjet dikun dik te Krishti. Një Krishtin, në një Krishtin, sepse përmes Krishtit ti ka fol, ti ka thonë të tana.